Prej disa ditë e shiftoti kam bërthyre dhe vendin ton, në këtë rast lindë nevoja për ngrohje, televizionër Zafa pyeti qytetarë Shkodran se a kanë siguruar ngrohjen për këtë dimër, ato japin mendimet e ndryshme dhe tregojnë cila është më ekonomike. Na ngrohen me kondicioner, se dru të skele vërti, me dru du të punu për dugaxhinin. Kurenti që me bëhat është në shu, e kena zgjellë të disi. Gazhin. A ju duket në ekonomik gazi? Jo, për shumë nga halli, e ven njeri gazhin. Me gërën. Një loj atë shkon me drot. E elektrikë. Na jena me shpëret me dru. Jena mirë. A ju duket ekonomike? Jena shumë mirë, dzejena shumë mirë, edhe shkon si mu dzej me kurent. Harxohet, druja është shtrejt, por më mirë mu dzej se me marri loqe. Me dru. A ju duket ekonomike? Po, kjo tërë mund si tonë me dru. Me dru zarmit. Me dru, a ju duket më ekonomike? Na po shumë me dru zarmit se me gas e bjem damfim. Me dru zjarit. Në fakt, kushtet vështirë ekonomike kanë krijuar jo pak probleme në sigurimin e ngrohjes në familje shkodrane.